Trajneri kombëtar Silvinho së bashku me stafin e tij ka nisur një tur në Europë për të parë në aksion futbollistët kuqezinj në prag të play-offit të botrorit. Fillimisht tekniku brazilian është fokusuar te kampionati shqiptar, ku ka parë mbrojtësin Aser Ali dhe portierin Mario Dajsinani gjatë ndeshjeve Dinamo Vllaznia dhe Egnatia Dinamo. Më pas Silvinho kaloi Adriatikun për të ndjekur kapitenin Berat Gjimshiti në ndeshjen Lazio-Atalanta, ku zikaltrit fituan 0-2. Gjimshiti ishte titular dhe u ndëshkua me një karton të verdhë, ndërsa Hysaj si zakonisht ishte në stol. Tekniku brazilian së bashku me stafin e tij konsumoi një drek me Gjimshitin, ku folën rreth gjysmëfinales me Polonin, ndërsa Hysaj ne pritin në ambientet e FSHF-s. Federata njofton se Silvinho ishte edhe në Portugali për të ndjekur ndeshjen Porto Rangers për të vlerësuar paraqitjen e Nedim Bajramit. Por mesrushori nuk është pjesë e listës së Rangers për Europën dhe nuk udhëtoi me ekipin. Te Porto aktivizohen dy mbrojtës të Polonisë, Kivior dhe Bednarek, dhe Silvinho detyrimisht duhet të ketë parë dy shenarrepartit defensiv për të kuptuar pikat e forta dhe të dobta të kundërshtarit, në të kundërt do të ishte lajthitje. Ndërkohë në Turqi, edhe pse aktivizohen shumë lojtarë të kombëtares, Silvinho nuk ka shkuar ende. Ndoshta nga dilema për Ernest Muçin, i cili po kalon një formë të jashtëzakonshme, por për t'i dhënë një mesazh Muçit, ndoshta ky tur duhet të kishte nisur pikërisht nga Turqia. Shqipëria do të përballet me Polonin më 26 mars në Varshavë në kuadër të gjysmëfinales së play-offit për botrorin dhe në rast suksesi do të luajë finalen kundër fituesit të çiftit Ukrainë-Suedi.